Menaxheri i Arkimend Lushaj Ardian Prenaj ka folur ekskluzivisht në një intervistë të dhënë për Top Channel, ndërsa artisti është shpallur në kërkim nga autoritetet e drejtësisë së Kosovës. Prenaj ka deklaruar se stresi ndodhet në Shqipëri dhe për momentin nuk mendon të dorëzohet, pasi do të presë që furtuna të qetësohet dhe prokuroria të zbardhë ngjarjen. Si është gjendja psikologjike më së pari e stresi, sepse sigurisht një situatë as pak e mirë për të, apo jo? Jo, për momentin jo. Stresi është në Shqipëri dhe është në vendin e ti, askush nuk e di se ku gjithë. Po, ju jeni menaxheri i stresit edhe nga komunikimin që keni pasur, si ka ndodhur ngjarja? Sepse ne kemi parë disa deklarata të stresit në rrjetet sociale dhe video ku e shprehet se në fakt nuk ka pasur lidhje me këtë ngjarje, nuk e ka dhunuar Medisenin dhe se nuk e ka nxjerrë në prit ashtu sikur se Iseni pretendon. Dëgjoni. Kjo është, unë do ju tregoj diçka. Stresi asken nuk e ka prejnë besë, si me dije teme, dhe asë nojzi nuk e ka prejnë asken besë. Ashkon puna ashtu se ai që e ka sulmuar i pari, do më thonë, ai ka pas probleme personale me Medisenin. Si që një feci Mohamed Iseni, Medi që shëthojnë, aj ka pas, do më thonë, punë personale me ta, do më thonë, probleme personale ka pas me ta. Deklarimet janë dhënë të gjitha në polici, sot edhe unë e kam pas prapë të në deklarim, dhe shvajsohën, do më thonë, komplet dy partë, si nojzi si stresi, sepse janë kanë njerës që kanë sulmuar, domethënë rosti ka qenë që një njeri ka pas personal probleme me Medin dhe njerëz të Medit domethënë janë ballafaçu tani me njerëz të stresit edhe të nojzit. A kuptoni? Kjo ka qenë arsyeja sepse ka ndodhur sherri tani edhe me nojzin edhe me stresin. Ekskluzivisht për Top Channel ai ka deklaruar se Medi Iseni nuk është dhunuar as nga stresi dhe as nga nojzi, por as nga grupi këtij të fundit, sikurse pretendon personazhi i njohur TikTok. Sipas menaxherit, ai është dhunuar nga një prej anëtarëve të grupit të nojzit, pasi ky i fundit ka pasur konflikte personale me të. Ju keni qenë në vend ngjarje atë mbrëmje? Po, ne kam qenë në vend ngjarjes, por absolutisht ne kem pas ne kem qenë me Medin 10 minuta, nuk kem qenë 1 minutë. Por kem qenë 10 minuta me Medin, duke folur me stresin dhe duke sqaruar senet që i kanë pas më herët. Të jemi përshëndet këtë normal me Medin dhe kem folur normal si që e ka hije. Dhe mandej, kur kanë zbrit njerës të nojzit, njeri për tënve ka pas problem personale me Medin. Nuk e ka sulmuar Medin as për nojzin, as për stresin. Kjo është e vërteta. Çfarë keni deklaruar ju sot në policinë e Kosovës? Stresi ka qenë i pari që e ka zgjat dorën, dhe i ka thonë mos. Dhe aja përleshi unë dohë sepse njerës të Medit kanë provuar të ndalojnë, këtë farë përleshje, po njerës të stresit e kanë mërë të nëni dhe njerës të nojzit e kanë mërë si përleshje sepse me njerës të Medit pse me nasëllmu neve. Po faktikisht u konë kretë një keqë kuptim u konë. Unë mund të themë se jam konë vend të ngjarjes dhe nuk ka pas as një besprem aty apo një njeriu që ka brenë besë. Stresi ka tentuar që të sheshoj, po themi konfliktet që më herët ka pasur nojzi me Isenin? Unë i kam thonë stresit, u konë vendgjari, u konë edhe Medi që e kam dëgjuar. Unë i kam thonë stresit, kam folë me stresin kur u konë edhe Medi aty në tavoli. Dhe kam thonë se stresi, Arkimend, si Arkimend Lushaj, Arkimend, do i lojmë të gjitha sendet mbrapa dhe do shikojmë përpara dhe i kem koncertet dhe datat. Ta shikojmë biznisin, ta zmadhojmë biznisin edhe le që aja lafë që aja në konë, provot ja folësh. Edhe stresi u konë shumë i pajtimit për këtë gjë. Kuptoni? Dhe po tani ndodhi përleshja sepse erdhi një person ai ka pas probleme personale me Medin edhe ashtu
tani edhe eskaloj situata ma shumë që duhet. Kuptoni? Po ashtu ai mohon kategorikisht akuzën e bër pak ditë më parë nga Iseni për Top Channel, kur tha se stresi ka qenë i armatosur. Në një prononcim që ka pasur pak më herët për Top Channel, me Iseni ka thënë që stresi nuk e ka qelluar, nuk e ka prekur me dorë, ndërkohë Noizi e ka grushtuar disa herë pasi sherri kishte ndodhur. Por nga ana tjetër ka bërë një deklaratë të fortë ku ka thënë se stresi ka qenë i armatosur dhe se armën e mban në fakt gjithmonë me vete. Si i përgjigjet stresi kësaj akuze? Absolutisht jo, stresi ka qenë te une, ne banestimin e Gjakov ka qenë ma përpara koncertit. Ne kemë rënë bashkë dhe nuk ka pas asnjë lloj arme, nuk ka pas stresi me vete, si përkundrazi edhe nuk kanë pas asnjëherë të stresit arme me vete, sepse ne nuk kemi shku me luftu aty, po kemi shku me këndu. A keni pasur ju një komunikim më pas me Isenin pas ngjarjes? Jo, unë personalisht nuk e ngjoj Medin. Medin e kam ngjoj unë, nuk kam probleme me Medin, as probleme Medin me mua. Kështu që ne s'kem probleme në vete, unë fatkesisht edhe i shpresoj shumë fat në jetë, edhe i shpresoj që të shëndoshet sa ma shpejt dhe nuk të ketë lëndime pasojash. Qëfar me ndonë stresit të bëjnë në këtë situatë ku nga autoritetet e Kosovës është shpalur në kërkima? Me ndonë që të dorzohet, pra t'ja lirë drejtsis në dorë, të vazhdoj jetimet? Do pa tjetër që të lijet shtetit të Kosovës për puna drejtsis. Unë shpresoj shumë që ka drejtsi dhe të ashtë hetuar është prokurori që hetimet që i bojnë policia, kështu që unë kam shpresë në drejtsi dhe provat do të shumun dhe do të shpallë në tani se kush është në fajt. A me ndonë stresi që të paraqitet para autoriteteve të Kosovës? Për momentin jo. Për momentin jo. Cila është arsyeja? Ka një kusht? Është puna të shumë nxehtë dhe do të qetësohet pak puna. Ajo është edhe arsyeja që nuk paraqitet për momentin dhe ka të drejtë sepse e nin veten të pafajshëm. Po pala mbrojtëse e stresit, a është lidhur me autoritetet e Kosovës të policisë? Po, çdo sen është lidhur, kështu që jemi në kontakt dhe tash ja lejmë përveç këtë punëve, ja lejmë tash të prokurorisë dhe gjykatës që është vendosin këtë punë. Në disa reagime të stresit në rrjetet sociale, kemi parë që është drejtuar Ministres së Drejtësisë së Kosovës, ku i kërkon që në fakt të mos merret me ekstradimet e Noizit edhe DJ-it të grupit të tij, apo edhe arrestimin e Noizit, por të merret me çështet të tjera që sipas stresit janë edhe më të rëndësishme në Kosovë. Ky mesazh është për t'i thënë në një farë forme që çështja të pushohet. Çështja është për momentin është tension i lartë, kështu që edhe dalin fjalët që ndoshta nuk i paramendon njeriu sepse është tensioni për momentin i lartë dhe e nin veten të pafajshëm edhe kështu që reagon si i pafajshëm. Nga ana tjetër, a keni pasur komunikim me Noizin i cili është arrestuar pak ditë më parë në Shëngjin së bashku me DJ-in e grupit të tij? Jo, fatkesis ke pas të komunikim. Por që shflitet i kam ato farë rrethet e mija që informona plotësisht për ta dhe ja dëshirojnë një liri sa me të shpejt sepse ka qenë edhe ai ka qenë i pafajshëm në këtë rast. Tha që ka diçka që publiku në fakt nuk e di për këtë situatë. Aja është ajo puna që nuk e din publiku që ka këtë sherri që ja ka njës për një personi që ka personal probleme me Medin. Sepse thuhet gjithë në intervista, thuhet që njerës të nojzit apo njerës të stresit, ajo nuk është absolutikisht e vërtet. Më thonë, një njeri ka qenë që ka posë probleme me Medin. Dhe aje ka sulmuar i pari. Ndërkohë policia... Stresi e ka zgjatë dorën, stresi e ka zgjatë dorën sepse ajo ka ngatë Medit. E ka zgjatë dorën dhe i ka thonë mos
U kry ma kja, mos po ndodhi për lesha sepse u grumbullu, dhe më thonë u bo do jashtë kontrole. Por nuk ka këto e të premen besë absolutikisht e unë stresin familje është të ngjo, unë e babën e stresit të ngjo, Sali Lushaj është njërë shumë i veçantë, njërë shumë i mirë dhe nuk ka pas asnjë lloj mashtrimi në këtë punë. Nga ana tjetër, policia e Kosovës ka mbledhur provat, ka siguruar edhe pamjet e kamerave të sigurisë në atë lokal ku ka ndodhur përleshja. A keni besim që këto pamjet në fakt do të dëshmojnë se nëse ka ose jo gisht në këtë ngjarje stresi, po ashtu edhe Noizi, duke qenë se janë të përfshirë në një ngjarje dhe Patjetër. akuzohen me akuzat të ndryshme, por ka një akuzë ndaj tyre. Patjetër, këta janë të akuzuar faktikisht pa fakte, sepse as në video, as në fakte nuk gjenden fakte që Noize ka sulmuar Medin apo stresi që ka sulmuar Medin. Tani, të më thonë, nuk ka asnjë fakt nuk ka. Unë nuk e kuptoj pse Noizi gjendet në parlamentin në atë policisë, sepse nuk ka asnjë fakt kundra tij. Asnjë video, asnjë lloj video nuk shifet se siç e sulmon Noizi Medin apo stresi Medin. A ka një mesazh stresi për autoritetet e Kosovës, autoritetet e Shqipërisë, për publikun që ndjek edhe fansat e tij të shumë që duket se nga kjo situatë janë shqetësuar dhe kanë dalë në krah të tij, në krah edhe të Noizit. Pa tjetër, stresi shpreson shumë në drejtësi, shpreson shumë në shtetë, në dy shtetet faktikisht, në Shqipëri dhe në Kosovë. E stresi si gjithmonë i donë fansat e ti, stresi nuk është besprem njeri, nuk është njeri besës, sepse unë e kam në menaxhim dhe unë e di shumë njerë ka në marë menaxhim. Dhe stresi aska nuk e ka prejtë besë, si do qoftë edhe asë në këtë rast. Stresi e ka vetëm një lajmë. Të zbatohet kja punë sa më shumë dhe të të mbledhin provat që janë kundra tina, sepse ato prova nuk gjenden askund. Atë nuk ka prova as kundër stresit, as noizit. Dhe ajde të shëron edhe noizit një liri sa më të shpejt dhe për vetë vetën ashtësish. Cilat janë hapat që stresi do të ndërmarë për këtë çështje? Qoftë ai personalisht apo edhe pala e tim mbrojtëse? Hapat të jenë që do të presim që të vendosë prokuria apo qëfar provash do të dalin ndaj tina. Ajo është i vetë me sen që do pëshojmë në herë dhe do të ratohem dhe do të marim pak frim sepse është po gjithë kja do të mbullë pëthojmë shumë e malë dhe që s'ka pasur një vërë.